Të bëjmë furbuke, jo bukë. Ju lutem. Duhet të them diçka për anën politike, po un kam një gjë të paqartë, sepse ne diskutojmë dënimet, po s'kemë marrë vesh për çfarë janë dënuar këta. Çka ka vërtetuar prokuroria që kanë bërë këta? Kan shkelur një ligj, kanë marrë vendim të gabuar, kanë manipuluar një transfer. Jefter Koka sot nuk ka është përjashtuar nga shpërdimi i detyrës. Po është përjashtuar akuzë, është përjashtuar se. Shiko, a mund t'i lëmë shiko? Se ju flisni me titujt të kodit penal të neneve. Unë do ta them troç, për çfarë është dënuar ky? Çfarë veprimi ka bër? Veprimi më konkret me fjalë thjeshta. Për çfarë është dënuar Jefter Koka? Unë nuk e kuptoj akoma. Tjetër, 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 për çfarë? Atëre sepse nga kjo ne kuptojmë, vendimi nuk është zbardhës. A pra, atëre ne nga kjo kuptojmë se zoti Ylli kur zbardhet vendimin ta lexojmë. Okej. Tani ne nga nëse ne duam të kuptojmë çfarë ka ndodhur, do të marrim vesh çfarë janë akuzuar, çfarë ka zbuluar prokuroria që kanë bërë këta. Ky ka shkelur një vendim kur s'duhet ka firmos kur s'da firmoste. Ky ka marr para dhe ka favorizuar në tender. Ky e ka dhënë tenderin dikujt s'duhet e jepte. Ky pra ne nuk e dim se këto terma shpërdorin detyrë korrupsioni janë terma ajt përgjithshëm sa okay. Po un po lë këtë pjesë. Sepse nuk për shembull un kam shumë pyetje. Un kam një pyetje. Ata ai çifti në Rrëshen që vërtetua që ka marr miliona euro, u hetua, doli gjë, u zbulua se kush e ka çuar dhe kush e ka marrë ato parat? Ka qenë një nën më e moshuar 90 ca vjeç në një azil Tiranës që i vinin transferta. Po këtë prokurori e gjeti se kush e ka çuar parat dhe kush i ka marrë? Si kanë çuar parat? Po fraksione. Po domethënë kanë bërë pastrim para. Fiktive, po. Dekord pra po. Çështja është, a kemi ne sot një përgjigje për çfarë u përdorën këta individ? Çfarë para u abuzuan? Kush i përfitoi këto para? Kush i përfshirën në skem? Pra ne sot, në fund ditës kur prokuroria mbaron një hetim, unë si qytetar, unë nuk marr vesh fare nga pikpamja penale. Dua të di. Ky mori kaq para, ky përfitoi kaq para, ky bëri këtë gjë, ky bëri këtë shkelje, kaq humbi shteti para, kaq shpëtuan, kaq u shtuan. Pra ti ke nevojë për një pasqyrë të plot të verbës penale, si themi ne. Në rastet e tjera. Filani vrau filanin, plagosi filanin, u nis nga ky motiv, e bëri kështu, vajti e priti, e goditi, u fshe këtu, vajti e kapi policia në një vend tjetër, dhe ai tregon gjithë ngjarjen. Po që pam sot vetëm Lefteri ka marrë para thotë gjykata. Po pra, edhe pa fakt penal. Po, dakor, pra, mund ta mbaroj. Unë tani sot duhet të them, a mund të tregoj njëri komplet këtë vepër penale si rrodhi me fjalë të thjeshta, narrativën më. Tre veta u bën bashkë për të vjedhur, bën, okay. Po e lëm fare këtë gjë, po them diçka tjetër tani, anën politike. Jo, më fal, këtë s'të përgjigjemi dot se si është përgjigja as prokuroria, as gjykata. Po, asnjëri se din. Por asnjë nuk është përgjigjur. Atëherë, çfarë emisioni? Atëherë, më thon, fakti penal këtu është më. Atëherë, shikoj, ne kemi një problem shumë të madh atëherë se ne na jep prokuroria ca terma teknike dhe ne flasim orë të tëra për terma teknike pa kuptuar. Ai na thotë shpërdorin detyrë dhe ne flasim për detyrë. Por ne duhet ta dim. Ky personi ka vjedhur vet, çka ka bërë? Ka vjedhur vet, ka marr para, ka paguar veten. Ka falsifikuar diçka, ka bërë një shkresë. Ka marr parat nga kasaforta, i ka bërë një çek nga thesari familjes vet. Ja ka dhënë vllajt, ka marr një makinë, ka blerë një vil. Çfarë po flasim pra? Dhe çfarë favori kanë bërë ti personit? I kanë dhënë para kur si takonin, ja kanë certifikuar incineratorin pa u bër, kanë thënë është bër kur s'është bër. Nuk është zbatuar rregulli teknologjik, nuk janë zbatuar parametra teknik që është ndëtuar incineratori. Ja, aty s'kanë hyrë fare ata. Po, pra, atëre, pretendimi i prokurorisë është që prandaj ITS-ja ka bërë pagesat e disa kompani që kanë qenë njerëz por sipas pagut okay. Ta afërt me ishull. Por nuk na ka thënë. Tani s'na ka thënë gjë. Që parat kanë shkuar. Ashtu. Tani un po lë fare këtë gjë, sepse kjo çështje penale dhe është e qartë. Po un dua të ndaj 2-3 fakte, të cilat i japin një diapazon tjetër kësaj gjëje. Qeveria Rama erdhi në pushtet në shtator vitit 2013. Nuk e di sa shtator, por ka qenë diku 14 shtator. 14 shtator. Në 14 shtator. Pa mbushur një muaj në pushtet, në tetor 2013-s, në mes të tetorit 2013-s, Qeveria Rama krijon një komitet të menaxhimit të integruar të mbetjeve me vendim qeverie, në përbërje të cilit janë zënë si ministra, të cilit jep kompetencë që të shpalli në kundërshtim me ligjin, pa parashikuar në asnjë vend ligjit, nga hiçi, pra është nga vendimi i parë të qeverisë, i jep kompetencë që të shpalli të ashtu quajtur gjendje emergjencë mjedisore. Dokumenti që është anonçuar aty çfarë është? Ja ku është? Prit, është dyti, para se të vi. Ky është fokuson. Prit, ky është komiteti. Pra çfarë bën qeveria? Sapo ka ardhur në pushtet, ka fituar pushtetin mbas 8 vjetësh. Ka ardhur me një së premtimesh, taksa, reformash dhe gjitha gjërat. Cili është nga vendimet e para që me qeveria krijon një komitet zëvendës ministrash, të cilit i jep kompetencën që të shpalli emergjencë mjedisore kombëtare. Prit. Termi emergjencë mjedisore nuk ekziston askund në ligjin shqiptar, se ka njëri çfarë do të thonë? Nuk ekziston më. Është një term koti, nuk ka vlerë ligjore, nuk ka vlerë të politikave publike. 1. Është i pabazuar në asnjë lloj ligji dhe për më tepër ky komitet zëvendës ministror nuk mund të jetë vendimtar, është vetëm konsultativ. Dakord? Pra e bën këtë komitetin dhe jep të kompetencë jo është ligjore, me këtë term të çuditshëm për një situatë të çuditshme.
Të papërcaktuar çdo më thënë emergjencë mjedisore. Të papërcaktuar në asnjë lloj vend tjetër nuk është. Kjo që ka dhe Dritanila, çfarë ka drejt? Ja ta themu se janë. Zonë dokument, mos zonë dokumenti ka buar. Ministra. Zonë ministri kujt është Dritanila? Ai është mbrojtës. Ai mbrojtës. Ë? Mbrojtës. Ja i ke mbrojtës tani. Mbrojtës. Tani, ky komitet, domethënë emergjenca shkonte deri te mbrojtja, ministri i mbrojtjes. Ky komitet, atëherë, shon helikopterët. Ky komitet në shkurt të vitit 2014, pra rreth 4-5 muaj më pas, merr një vendim çuditshëm për shpalljen e emergjencës mjedisore në Shqipëri. Pa asnjë analizë, pa asnjë studim, pa asgjë fare. Mblidhen 5-6 veta, diskutojnë dhe shpallin emergjencë mjedisore. Edhe në shkurt 2014-s. Edhe në Bjeshk, edhe në në gjithë Shqipërinë. Korab. Se çfarë do të thonë emergjencë mjedisore? Se çfarë do të thonë? Sepse bëhet, se çfarë qëllimi ka, se çfarë dokumenti ka, nuk ka asgjë fare fare. Dy zonë sinistra e refuzojnë, janë të dy juristë. Do të thënë se jamini ju jeni duke thënë që ti themi dhe njerëzve që popullit, a mund ta mbaroj? Jo, atë ti do vazhdosh. Po ju jeni duke thënë që gjë e parë, punë e parë fillon nga plerat se aty fitohet më shumë. Okay. Pra, si, sapo ka ardhur, është shpallur emergjenca. Shpall emergjenca mjedisore, atëherë për ta bërë këtë më dukshme nxori zoti Rama ushtrinë që mblidhin plera ushtarët. Dorë ushtarët që mblidhin plera ushtarët, po. Kjo ishte emergjenca. Kishte ca letra në ca vende dhe ishte emergjencë kombëtare mjedisore. E pa dëgjuar ndonjëherë. Mbas kësaj u hap rruga për emergjenca mjedisore. Dhe ç'a ndodhi? Pam Elbasani emergjencë mjedisore, pastaj gjithë me radhë. Tani ç'a ndodhi? Tare për Bria Shqiptare ka një strategji kombëtare për mjedisin dhe për menaxhimin e mbetjeve. E ka pasur qeveria Rama. E cila përcakton prioritetin se si trajtohen mbetjet, si politikë publike dhe thot, gjëja e parë që bëhet është ripërdoren artikujt. Parandalon. Pra ti parandalon. E dyta është ti ripërdor. E treta është ti riciklon, e katërta është i gropos mbetjet e fundit fare ishte djegja e mbetjeve. Pra në gjithë hierarkinë e politikave publike, nëse prodhoshin plera në Shqipëri, gjë e parë do të thonë qeveria ishte të kishte politika për të ripërdorur, politika për të ricikluar, pasaj për të groposur dhe në fund fare më e papërshtatshme, më e kushtueshme ishte djegja. Në mbështetje me këtë strategji e cila është në përputhje me BE-n, është detyrimi i Shqipërisë ta ketë strategji kështu. Organizatat huaja, sidomos qeveria gjermane, përmes Agjencisë së Vetë Zhvillimit ka dhënë miliona e miliona euro për ndërtim lëndfillesh për studime dhe gjitha gjërat. Befas tani, me këto vendime të shpejta qeveria shqiptare ndryshon komplet strategjinë dhe kalon, harron ripërdorimin, harron riciklimin, harron groposjen, hedh gjitha paret që janë bërë, hedh gjitha qeveri, të gjitha strategjitë, shkel ligjet e veta, shkel strategjinë e vet dhe vë prioritet të parë kombëtar ndërtimin e incineratorëve. Pa asnjë studim, pa asnjë analizë, pa asnjë politikë publike, pa asnjë copë letër. Pra të gjitha ato që përshkruava unë janë bërë me duar në xhepa. Një komitet krijohet nga hiçi, merr një kompetencë për një term emergjencë mjedisore që nuk dihet çfarë është dhe pa bazuar në ligj. Ky komitet i mbledhet nga hiçi pa dokument, pa letër, pa strategji, pa të dhëna, pa argumentim, shpall emergjencë kombëtare, mbas emergjencës kombëtare pastaj fillojnë emergjencat lokale. Fillon Elbasani emergjencë, fillon Durrësi, fillojnë të gjitha dhe fillojnë në radhë të parë bën incineratorët dhe gjithë incineratorët bëhen me të njëjtën kompani, me të njëjtën skem. Do të thotë, pavarësisht në mendimin tim, pavarësisht se çfarë ka ndodhur në zbatimin e këtyre projekteve, se kush ka vjedhur sa ka vjedhur dhe unë besoj drejtësinë, po e marr të mirëqen hetimin e drejtësisë, unë nuk mundet mos mendoj që ka pasur një prirje të qartë shtetërore për të përfituar duke ndryshuar strategjinë nga riciklimi, ripërdorimi, groposja e lëndfillet për të kaluar këtë djegësat, sepse aty ndoshta kishte para, ndoshta kishte klient, ndoshta kishte çfarë, por nuk kam, nga gjithë analizat që kam bërë, nuk gjej asnjë arsye të interesit publik, asnjë arsye të politikave publike, asnjë arsye të kostos, asnjë arsye të standardeve europiane për të kaluar nga strategjitë deri atëshme për të groposur plerat, për të trajtuar, për të ricikluar, për të kaluar vetëm tek ndërtim djegësash, të gjitha me një procedurë koncesionesh të dyshimt.